Zoti Islami, presidenti amerikan ka propozuar një ish ushtarak dhe drejtues të operacioneve speciale të NATO-s dikur, siç është Erik Wendt, për ambasador të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri. A mendoni se një ish ushtarak mund të vi dhe mund t'i bëj zap politikanët shqiptar? Si profesion e mendoj dhe e besoj, si person dhe si orientim dhe si urdha që do marrë nuk e di. Jam skeptik. Ju si e mendoni rolin e Amerikës tani e tutje, duke qenë se Shqipëria po hyn në këtë lloj procesi të atill ku skandalet një pas njëshme shoqërojnë qeverisjen dhe nga ana tjetër asgjë nuk ndodh. Sa mirë e thatë vetë, e mbyllët ju, përgjigjen time e thatë ju, bëjnë shumë zhurmë për asgjë. Të bëjnë Amerikanë. Deri tani, rezultate nuk po shohim. Kanë dërguar dhe atë klonin që flet gjithnjë nga Sauku, që ai thot ditë për ditë, qytetarë shqiptarë thot, erdhi koha juaj, erdhi dita juaj, erdhi gorrica juaj, erdhën krundet tuaja se gjithë s'ka ardhur. Zotëri, unë në përmjet ekranit tuaj u bëjtjiri diasporës shqiptare. Të dashur vëllezër dhe motra dhe djepë dhe vajta që jeni në diasporë, ktheuni në Shqipëri se Shqipëria po ikën po shpërbëhet. Shqipërisë po i ndryshohet raca, Shqipërisë po i ndryshohet identiteti, Shqipërisë po i ndryshohet ADN-ja duke sjell njerëz emigrant dhe çfarëdo lloj njerëz që vinë nga Azia dhe nga Afrika për të ndryshuar përbërjen demografike të shqiptarëve. Pas 20 vjetës nuk do ketë më Shqipëri dhe kombë shqiptar, sepse do lindin fëmijët e atyre, kryshte atyre që do vinë këtu do lindin, do shtohen ata dhe do bëhen faktor dhe nuk ketë që bën më atyre dhe nuk do ketë më Shqipëri. Ndaj bëni atë që bën dhe diaspora rumune që kthyen në Rumani dhe përmbysën rezultatin kriminal të zgjedhjeve që bëjë atëre si sistemi komunist. Ju lutem të dashur bashkëdhetar që jeni në diasporë, hajdeni, mos dëgjoni si thot ai papagalli Sauku që thot, jo me luftë, jo me kryenditje, po me paqe do ta përmbysim. Jo zotëri, nuk përmbysin me paqe dhe me vota këta. Këta përmbysin me kryengritje të përgjithshme. Hajdeni ti përmbysim. Bashkë me ju dhe unë. Jemi Shqipëria në rrezik, ta dini. Bajni mend të nderuar dhe të dashur vëllezër të emigracionit. Hajdeni se Shqipëria është në rrezik, ne doni Shqipërinë. Në mos po rrini se mirë atje, lejeni prindërit të vdesin këtu, të zënë kryma edhe të mos i marrë vesh njeri, edhe bëni qepin tuaj atje. Zoti Islami, si mendoni çfarë po bën Greqia poshtë tavolinës kundrejt Shqipërisë, duke qenë se shumë organizata janë shfaqur tashmë qof duke përfshirë edhe shqiptar brenda tyre, të cilat kanë reaktivizuar atë që quhet Vorjo e Pirë. E bëri Greqia, dërgoi atë eskortisten që ka dërguar Amerika, ambasadore në Atinë, dërgoi atë këtu me minifunda, ajo na tregoi që kishte shalë të bukura, u puthe u përqafua dhe me kryeministrin shqiptar dhe bënde marrëveshjen për $6 miliardë për të ngrënë drejt e shqiptarëve, pasurinë e shqiptarëve, jashtë sigurisht shoqëria amerikane, fakti shoqëri greke, dhe është Gatojani dhe lobi grek në Amerikë që e komandon çështjen që e udhëheq dhe e drejton dhe e mbështet kërkesën greke në Shqipëri. Patjetër që do ngrihen ato organizatat fashiste në Vorjo të shkruar Vorjo Pirote, do ngrihet Mavia, do ngrihet janë shumë dhe me mbështetjen e Edi Ramës do vinë dhe do bëjnë çfarë do qefi atyre. Unë prandaj u bëj thirrje diasporës, shqiptarëve, burrave dhe djemve shqiptarë. Ktheuni se jemi në rrezik, u them dhe një prapë në doni të ketë Shqipëri ndonjëherë. Ndryshe për 30 vjet nuk do ketë më Shqipëri në art. Do ketë një bashkimi, uniteti i racave, kombeve të ndryshme, i hibridëve të ndryshëm që do lindin në do rriten Shqipëri. Zoti Islami, në këtë rast, do arri Greqia që ta marrë detin në atë mënyrë se si po shkojnë gjëra? E ka marrë, do të që tani po ta them unë, të marrë e ka.
Po se se s'kemi një marrëveshje që ta kemi parë. Të marrë ka po të them. Mos prit marrëveshje ti. Marrëveshje nuk bë, marrëveshja e 2009-s u rrëzua nga gjykata kushtetuese çfarë duan më tani. Ka shkuar në Evropë. Në cilën Evropë? Në atë Evropë që na ndau në 5 pjesë apo në atë Evropë që na dënoi në 46-ën për kanalin e Korfuzit. Që në fakt e bën vetë anglezët. Edhe dënuar Shqipërinë. Tek ajo Evropë, jo më zotëri, mos përgjigj nga Evropa. Evropa të ka dënuar me kohë me vdekje ty. Se je musliman, je shqiptar. Nuk e duan as gjuhën, as fen shqiptare. Shikoj që janë jashtë Evropës. Bosnjë-Hercegovinë, Kosovë, Maqedoni, Turqi, Shqipëri. Këto shtete që kanë kom edhe popullsi muslimane. Të tërë tjerë janë në Evropë. Bën mu, ne kemi sy të hapur. Ore, ne nuk kemi fuqi, po nuk kemi budallë. Hi syve mos na hedhin. Ta din ata, ta djej Gonzato ai, ta djoj. Zoti Islami, të kalojmë pak në Partinë Socialiste. Ju si e shikoni, çfarë po ndodh konkretisht në vetë Partinë Socialiste? Pse Elisa Spiropali ka rënë heshtje ndryshe nga sa nisi kundrejt Edi Ramës, madje shkoi deri në atë pikë sa i tha më përjashto. Në këtë rast, a ka shkëndija që mund ta arrëzojnë Edi Ramën? Të lutem, ç'a prisni ju nga kjo Spiropalia? Ç'a prisni? Të bëj revolucion brenda Partisë Socialiste. Jo zotëri, komunistët veprojnë si që veprojnë veri me gjithë kundërshtarët e tij në politikë. I vrau. Po, Edi Rama në një intervistë me Nikol Dresin deklaroi se fakti që Elisa Spiropali ka thënë më përjashto do të thotë që dikush që shpreh një gjë të tillë dhe thotë eja më vrit, do të thotë që më do edhe më shumë. Edi Rama tallë me nderen me ato që thotë. Dhe miru a bën, se qiptarët ta këtu kanë. Po ishte për Elisa Spiropali në këtë rast. Dëgjom këtu. Po është burrë Edi Rama të vit ballafaqohet me mua, të bëj me mua intervistë në tavolinë debat. Po me ty nuk ja del dot, po në këtë rast atëherë mos u lodhni, të tëra këto janë shashka, i bën ato për të thënë që shikoni se unë në parti kam demokraci. Ishte rrezik i vërtet Spiropalia për Edi Ramën e totalitetit gjallë ai, harroje. Komunistët të vrasën zotëri. Komunistët të vrasën po u dolle përballë. Komunistët për pushtet vrasën babën e tyre. Dhe ka bërë vaki që kanë vrarë në Shkodër për të realizuar vinë e partisë ai Shkodrani në kohën e flokëve të gjata, vrau të birin. E dini që vrau të birin apo se dini? Në 67-ën, ai vrau djalin në Shkodrani. Pra komunistët të vrasën për pushtet. Pik. Në këtë rast, Elisa Spiropali e do edhe më shumë Edi Ramën, ashtu si që shpreh ai, apo thjesht Edi Rama është duke e më januar? Dora që nuk kafshohet puthet zotëri. Kjo është politika e Spiropaljes. Pra, Dora që nuk e kafshohet. Pra Spiropali i ka puthur dorën Edi Ramës. Patjetër, një gjë tjetër, të lutem, se duhet jemi të ndershëm dhe për këto që themi. Jo dhe këto, por për gjitha që ka themi duhet jemi të ndershëm. Spiropalin zotëria e mori nga hiqi dhe e bëri dhe në minister të jashtme. Çfarë do në mos Spiropali? Ka që thjesht është. Ai mund të ketë, ai ka borxh gjithkohë shqiptar, po jo Spiropali. Po Spiropali ka ambicien e vet se do të bëhet kryetare e Partisë Socialiste, do të bëhet kryeministre. Pse jo? Le të bëhet, po do të bëhet, po mirë, po e bën të ta bëjnë. Po duhet përmbysë Edi Ramën më parë. Po si ka e borxha saj Edi Rama. Edi Rama na ka borxhe neve, jo asaj. Me atë është rregullaj. Zoti Islami, çfarë po ndodh me dosjen e Belinda Ballukut, ku duket se gjithçka ka rënë në qetësi dhe a mendoni se Edi Rama ka arritur një marrëveshje me Ballukun në këtë rast, apo është duke pritur spakun që të veprojë edhe një herë kundrejt Belinda Ballukut? Ai me Belinda Ballukun i ka mbyllur çështjet me kohë, s'ka si problem. Problemin e kanë shqiptarët me Belinda Ballukun, sipas akuzave që i bën ai, se unë nuk e di sa të vërteta janë.
Unë do ta dëgjoja, do ta shikoj çështjen vetëm kur Belinda Balluku mund të shkojë në gjykat, nëse do ta çojë në gjykat. Por në gjykat nuk e çojë sepse kemi thënë dhe herë të tjera, ajo Edi Ramën e ka kastruar, e ka kapur atje ku kapet burri keq, dhe Edi Rama nuk lëviz dot. Dhe Edi Rama ka shkelur ligjit, ka shkelur kushtetutën, ka shkelur statutin e partisë, ka shkelur vendimet e drejtësisë, ligjet e shtetit, vetëm edhe të kuvendit, vetëm që Belinda Balluku të mos shkojë në gjykat. Kështu që nuk ka që bën, mos e diskutoni më problemin e Belinda Balluku. Balluku do shkojë në gjykat vetëm nëse bëhet një përmbysje e kësaj diktature neokomuniste që ka uzurpuar shtetin shqiptar, dhe të gjithë ata që kanë shkuar që kanë bërë krimin dhe që kanë bërë vjedhje të shkojnë para gjykimit. Vetëm atëherë, tani mos e diskutoni më. Lëni shtrahata fullsak. A mendoni se Belinda Balluku po i bën një formë kashilliku Edi Ramës, sepse pam që në ceremoninë e lamtumirës Servet Plumbit, pra profesorit Partisë Socialiste, siç është quajtur ndryshe, ajo kishte nga pas gjithë grupin e saj besnik, pra gjithë besnikët e saj, dhe u pasë si i shkonin njëri pas tjetrit pas Belinda Ballukut. Në këtë rast, a mendoni se Balluku po i thotë Edi Ramës, shiko se jam edhe unë këtu që kam këtë grup caktuar deputetësh që mund të të kundërvijnë? Jo. Edi Rama e di shumë mirë që të gjithë ata që i shkonin pas atje që i pat ju Belinda Ballukut, në momentin që asaj do të hiqet karrika, do ta shoh do bën tërë me Edi Ramën. Ku kanë shtyllë kurrizore shqiptarë, po ku kanë BSP. Po s'kam ata shoqërojnë Belinda Ballukut se i mban me para tani me bukë, edhe bëjnë detyrimin që kanë karshi saj. Por nëse shikojnë që Belinda Balluku në shet Edi Rama, ata të gjithë do bëjnë me Edi Ramën. Është praktik 80 vjeçare kjo, sot e kësaj dite. Nuk është sotme. Pra harrojnë atë mundësi. Zoti Islami, nga gjithë kjo që analizuam, si e shikoni ecurinë e vetë qeverisjes së kryeministit Edi Rama, kur do të jetë fundi i tij? Kur të zgjohen shqiptarët. Edhe kur do zgjohen shqiptarët? Se di. Kjo varet nga diaspora shqiptare. Apo Edi Rama do t'i kur ta vendos vetë? Ai ka thënë, unë do ikë kur dua unë, ka thënë. E ka thënë, ka deklaruar. Dhe praktikisht atë po bën. Kështu. Zoti Islami, unë ju falenderoj që ishit në Agora News. Dhe unë ju falenderoj shumë juve për ftesën. Ju falenderoj që më jepni mundësinë të komunikoj nëpërmjet tyre me qytetarë shqiptar, që me që më keni thënë ju dhe me që kam në re na mbështesin dhe na dëgjojnë dhe i vlerësojnë ato që themi neve. Sa të kemi fuqi, sa të kemi mundësi, sa të kemi dhe shëndetin, ne do vazhdojmë të punojmë, unë të paktën do vazhdoj të punoj në interes të kombit tim.